Atëherë, zoti president, a po përdore sërish 21 janari si akuzë politike, duke kujtuar që kryeministri Rama sot ka shkruar që ka qenë Berisha kryeministri në atë kohë dhe minister ka qenë Basha, dhe po ashtu edhe Basha e ka kujtuar faktin që ka qenë Berisha kryeministër. E shihni si akuzë politike sërish? Jam sot në këtë qytet mrekullueshëm për të nderuar mbi 70 vite krimtari të artistëve të shquar, korçar, por edhe ndër më të mirëve të vendit tonë, të cilët kontribuan në teatrin Andon Zako Çajupi. Ishte kënaqësia ime që t'i akordoja titullin e lartë të nderi kombit, pasi kontributi tyre ka qenë i jashtëzakonshëm dhe kjo është merit e traditës dhe i qytetarisë korçare, është merit edhe e gjithë tyre talenteve për gati 70 vite dhe këtë korrelacion më mirë se kushdo e ka shprehur i madhi Dimitër Orgocka kur shkruante dhe këte lezohet tek muzeu i teatrit, që ne kemi një avantaj se Korça nuk di të fërshëlej, po di vetëm të Duart Trokas. Dhe natyrisht që mi njohen më thell për ata që kontribuan për dekada, për ata cilët nuk janë më mesnesh, por cilët janë të gjallë me rolet e tyre në teatr dhe në kinema, të cilët na kanë dhuruar aq shumë emocione. Ata mbeten gjithmonë të parruar, sepse kemi edhe raste kur një aktor i madh si Aleko Prodani ka humbur jetën në skenë pikërisht duke dhënë më të mirën e tij për publikun, për artin, dhe sigurisht që kjo është një trashëgimi e mrekullueshme që Korça të vazhdoj në këtë traditë edhe në dekadat që vinë. Zotime ka të lutem për akuzat e 21 janarit. A mund të merren si akuza politike? Jemi, se po bëhen nga... Jemi pikërisht sot në një ditë të tillë, sipas kalendarit, dhe jemi për të dhënë këto mesazhe për artin dhe për kulturën. Mirë, zoti Meta, e mbështesni një koalicion LSI dhe bashkë me Sali Berishën? Nuk jemi këtu për të marrë me çështje që u takojnë aktorëve politik. A, po jemi këtu për të theksuar rëndësinë e rivendosjes, të integritetit, të votës lirë, në themel gjithë institucioneve tona, sepse është tronditur mjaft rënd. Ky është edhe një nga qëllimet e dekretit për 6 marsin dhe inkurajoj gjithë qytetarët e 6 bashkive të marrin pjesë në këto zgjedhje, inkurajoj gjithë forcat, aktorët të paraqesin kandidat sa më të mirë, në mënyrë që qytetarët e këtyre 6 bashkive të kenë mundësi që të zgjedhin, të kenë mundësi që të besojnë, dhe uroj që qytetarët kenë më shumë respekt për votën e tyre, se kështu tregojnë më shumë respekt për veten e tyre, dhe vetëm duke marrë pjesë në zgjedhje kanë të drejtë edhe të kërkojnë në llogari. Zoti Meta, sot po diskutohet dhe komisioni parlamentar shkruaj mandatin për të vetimit. Nëse parlamenti e miraton, a do ta dekretoni? Nuk kam asnjë koment për çështjet të cilat janë në proces. I uroj të gjithëve qytetarëve të Korçës mbarësi dhe besoj se të gjithë të... Po, ju keni drejt më ndërprisni, bëni pyetjen. Dakord, unë për respektin tuaj, për ndërpres, po pasaj të mos të regojë të... Personetin me Shkodra. Edhe Korçarët, jo. E qartë, po.
Atëherë gjykata kushtetuese do të shërdoj vendimin e parlamentit për shkarkimin e Metës. A do t'i drejtohet presidenti i Komisionit të Venecias për një opinion më të specializuar? Nuk kam asnjë interes se çdo të vendosi gjykata kushtetuese për vendimin e parlamentit të shkarkuar mbas zgjedhjeve të 25 prillit për të shkarkuar presidentin e Republikës pse ka dhënë intervistë çimpeka. Ajo është drejtë atyre. E para, e dyta, do të vazhdojmë deri në 24 korrik. Unë e thashë me zi po presë të shpëtoj nga shoqërusit, nga këto që këto makinat e policisë që unë si dorej do të fare para mbrapa. Jo, sepse me zi po më pretë popullit 2 mars dhe unë me zi po presë që të japë më të mirën time ati popullit mrekullueshëm që ka nevoj për një leadership me karakter, me integritet, që mban fjalën edhe që mbron qytetarët shqiptar që dalin mes natës, siç i keni parë dje ju në Tiranë e ku do tjetër në mënyrë dhunshme dhe arbitrare në mes të rrugës. Kështu që keni i duruar. Të tregojmë jo, që tregoj. Jo, zoti president, to. Ju vazhdimisht keni bërë me dije si jeni një socialist. Ju keni, ju keni merak, mos ishte 4 korriku është sot. Unë dje do doja ti që tani. Në fakt, të majtët thonë që mandati juaj mbaron në këtë datë dhe do të kthehen tek majta, unë për këtu e kam pyetje. Unë do të kthehem tek majta. Tek populli 2 marsit. Socialistët. Populli 2 marsit, populli 2 marsit i ka të gjitha. I ka të gjitha, po. 25 prillit, më parë, po është në rrasë e dirama fiton zjet parlamentare, Po po sinqerisht më kam thënë nuk ka fituar. Nuk ka fituar, ka qenë ndeshje e shitur ajo, që pa filluar. Ka qenë ndeshje trukuar, ke parasysh? I diti. A ka qenë ndeshje e shitur, ka qenë e trukuar, po. Në rast se i fiton Rama, po. Është ta bashkit. Keni një premtim? S'kam unë asnjë premtim për të bërë, unë s'mar pjesë. As nuk kam marr pjesë në zgjedhjet 25 prillit. Po më fal e thoni. Fal, as nuk kam ndërmend të marr pjesë në këto zgjedhjet e janë 6 marsit? Ama në zgjedhjet më të para, mbasi të heq këtë kostumin e presidentit e të jap Toninit, më keni në betejë, në beteja të vërteta, Ilir Meta nuk është nga ata që i shesin ndeshjet dhe nuk e trafon kur publikun e sidomos popullin shqiptar. Me qëse një pyetje jo politike, meqense ju promovoni shumë destinacione, kë do promovoni në qarkun e Korçës apo në qytetin e Korçës? E ke vendosur? O zoti mas, po çka të lësh tu pa promovuar? Të tregoj tani ato tu me Pa prit më prit çat se mund të tani këtu se më ç'është kjo pyetje? Po shiçi bëre një pyetje të tillë. Më tregon shirokën zëri. Jo. Mos më tregon. Ja, prit tani, prit, nuk e di se kjo është në Dajt, në Tiranë, po prit tani. Jo, për Korçën themi. Ja, prit çat, po prit për Korçën, ashtu nuk është Korça edhe më gjerë. Ja këtu, shikoj. Na i tregon te kamera, atë. Shikoj. Po. Po shikoja. Ja, këtu qarku po. Presidenti, kjo. Ja. Është çfarë janë këto? Po tani shikoj tani. Tani çfarë janë këto zoti president? Hop. Mirë. Shikoj tani këto. Tani kjo është më dobor këtu. Po. Si ato gratë dimri, op, dhe më fundet. Shikoj. Ajo pjesa me lektorizë zoti president. Po, prit se ka dhe histori tjera, prit. Ja, se blektorin e duhet sa besnik që ta ruajnë, e kupton se ha ujku pastaj. Hajde, miru pak. Miru vargjë.